Jam ikë naqën që jam këtu për të urruar kryemi ftihut të zotin e internal a festën e bajramit e zbashko me të edhe gjithë besimtarëve të besimit islam. Këtë muaj kemi agjeruar të gjithë sepse kemi pasën edhe festën e pashme edhe festën e bajramit, kështu që besoj se të gjithë populli është përqri në urat, në lutje dhe në agjerim dhe kemi mundësi të kjetojmë në pashën, në dashuri, në mërkoptim, në pajtim, në falje, edhe në unitet, që ka thonën Naimi në menxhes në fjallën e ti të fitër bajramit.